Tani, çështjen e funksionimit të Parlamentit mos e trajtoni si një çështje pingpongu. Dhe është për të ardhur keq kur shikoj që spikeri i këtij Parlamenti mësohet dhe komandohet dhe merr urdhra nga partia se si duhet të drejtojë dhe të menaxhojë seancat plenare. Këtu, zotëri, ka një Kushtetutë, ka dhe një Rregullore se si duhet të funksionojë ky Parlament. Po, është e vërtetë që është mbledhur Konferenca e Kryetarëve, por nuk janë të vërteta asnjë nga ato që tha zotëria. Pra, nuk ka patur konsensus, nuk ka patur konsensus për asnjë pikë. Në kalendar nuk është saktësuar data e shqyrtimit në seancë plenare të projektligjit që Partia Demokratike, Grupi Parlamentar i Partisë Demokratike ka depozituar për gjendjen civile. Asgjë, është kërkuar nga ne, nuk është përfshirë. 2. Në program ju keni përfshirë, më fal. Zoti Noka, të lutem, të mbarojmë me procesverbalin. Jo, jo, procesverbalin. Të mbarojmë procesverbalin, pastaj flasim për Të lutem, ke një zakon shumë të keq. Nuk je sufler që t'i ndërhysh çdo deputeti. Epitetet, unë s'po përdor asnjë epitet. Jo, nuk je sufler që t'i ndërhysh çdo deputeti. E ke marrë zakon sa herë flas, ndërhy, mos më ndërhy derisa të mbaroj. Kur unë të mbaroj, ju jepni opinionin tuaj si ta keni ju. Kur jeni jashtë Rregullores edhe jashtë objektit për të cilin keni kërkuar fjalën, asnjëherë tjetër. Për një minutë për kolegun e PS-së, do ta shtysh edhe për ne të PD-së. Tani, ke futur 17 projektligje që nuk ke depozituar sot. Nuk po flisni për procesverbalin e zotit Noka, më lër të mbaroj pikën dhe pastaj Nuk është në përputhje me Rregulloren. Këto janë për kalendarin dhe programin. Zotri, nuk jemi te ajo. Ky është parlament. Ju po e trajtoni si një stallë të Partisë Socialiste, jo si parlament. Dhe për këtë arsye ne jemi këtu për të qëndruar dhe për t'ju bërë me dije, sepse nuk do ta lejojmë. Ore, nuk ndodh në asnjë vend të botës, një muaj parlament. Shqiptar populli nuk di çfarë programi ka, çfarë do bëni ju, çfarë do ju ofroni ju, ë? Përveç se dëgjon nga Departamenti Amerikan i Shtetit raportin që ju nxin, ju tregon se çfarë fytyre keni ju, asgjë tjetër nuk arrin të marrë vesh, sepse ju bëni gjithçka për ta fshehur dhe për të mos thënë asgjë. A pranohet kjo? Prandaj futen në rregullit kushtetues zhvillimin e këtij parlamenti dhe brenda rregullores, zotri. Brenda rregullores nuk është kjo, po nejse. Fjalën e ka kërkuar.